Fondi Sovran ka filluar si koncept apo më mirë themi është një ndër prioritetet kryesore të programit të qeverisë Kurti. Dhe për këtë qëllim është së pari është themeluar grupi punues mbi hartimin e koncept dokumentit të Fondit Sovran në përbërje të profesor Besnik Pulës, zotëri Emanuel Bajrës, Tea Blakaj, Edison Jakurti, Edison Kurti, Arta Hoxha, të cilët kanë bërë një punë shumë të mirë në hartimin atij koncept dokumenti, duke marrë parasysh gjendjen, apo duke analizuar gjendjen aktuale të ndërmarrjeve publike dhe aseteve të ndërmarrjeve shoqërore të menaxhuara nga Agjencia Kosovare e Privatizimit, si dhe duke bërë analizën e disa fondeve, modeleve të fondeve të ndryshme nëpër botë.